Koncert madhështor në Novara më 17 mars me këngëtarët e mirë njohura Pandora. Un jam ajo zemra jote që më ke dashur herë, që më ke dashur herë. Dhe Valbona Halili. Se dua jetën pa ty, për ty, për ty, do jep jetën për ty, pa ty, pa ty. Se dua jetën pa ty. Do të shoqërojnë këngëtari Klod Yzeiri në organo Jacques Qelibari. Më speciale këtë mbrëmje do e bëj balerina Kleandra. Për informacion dhe prenotime, Altini 392 57 17880. Adresa Dana La Russa, Via San Bernardino, da Siena 13-15 Novara, Itali. Ju mirëpresim të kalojmë së bashku një mbrëmje super magjike.